Ujrat pramërore, pjesa 3, kreo të të mbëdhjet. Një orë më vonë, kamarjeri hyrit e sanini dhe i dha një kartë vizit të vjetër e të një losur, në të cilën ishin shkruar fjallet e më poshtme. Pantaleonet që patolla, nga vareze, kënktar jo borit të madheris të ti mbretërore, princit të modernës, kurse, fil pas kamarjerit, u shfash edhe vetë pantaleoneja. A ishtë ndërruar nga koka në këmpë, kishte veshur një frak të zi të përskuqur dhe një jelek të bardhë me pufka, në për të cilin për dridhe një sinqir prej bronzi. Halka e fundit e të cilit, me një loj gurit të qmuar, i vare i deri poshtë në pantalonat e, e zesa e të ngushta. Në dorën e djathë, mbante një kapelle me pushtë të zi lepuri, në të majten, dy dorashka të trasha kastori. e kastori. Papionin e kravatës e kishtë më të gjere më të lartë sa a i që mbante zakonishtë. Kurse në zhabon e kolarisur, kishtë vër një karfit se me gurë të ashtu quajtur, së maceje. Në gjishtë në tregu e së dorës e djaftë, ku shëllon të pafta e një nase, në të cilin ishin relevuar dy duar të bashkuara e me distyre një zemër për e përflakur. Gjithë që e plakut këndër monte e er rëtë të kalli e kanë forit të ndenjur. Solemniteti ka që përkujdesur i veshjes e ti, do të ta kishtë të lëngoj hapur edhe spektatorin më tëftot. Sanini doli për para. Unë jam sekundanti juaj. Shqiptoj pantaleone ja frinqisht dhe përkulli gjithë trupin për para, kurse majnë e këputës e kaloi anash si që bëjnë valtarët. Ka mardur për të marë u dhëzimet. Dëshironit të ndeshë një pamëshirë? Po përse pamëshirë o i dashur zoti qipatola? Unë, si kur që të bëhet, fjerët e djeshme nuk i marë mbrapsht, ama gjakpirës nuk jam, por rini, se tani vjen sekundanti i kundërshtarit tim. Un po kaloj nga dhoma tjetër, kurse ju merrni vesh për kushtet. Më besoni, nuk do t'ju harroj kurrë këtë shërbim dhe ju falenderoj nga zemra. deri për para së gjithash, u përgjish pantelonëja dhe u lëshua në koltuk, pa pritur që t'i luti sa nini për t'u ulur. Në qoftë të se a i, ferofluk to, spit që bubjo, zurit të flasa i për sëri, duke nga të me italishten, në qoftë sa i tregtari i klubit nuk arriti ta kuptonte detyrën e tij ose u tremb, akoma më keq për të. Është shpirt i vogël dhe basta. Sa për kushtet e duelit, un jam sekundanti juaj dhe interesat tuaja për mua janë të shenjta. Në Padov, ku jetoja dikur, ishte një regjiment draguanësh të bardh dhe un kisha miqësi me shumë oficer. E njeja shumë mirë gjithë kodin e tyre. Edhe me princin tuaj, Tabruski, Bisedoja shpesh për këto çështje, po ai sekundanti do të, të vënoi e pres çdo minutë. Ja tek po vjen. Shtoj Sanini duke shikuar nga rruga. Pantaloneja u ngrit pa orën dhe futi në këpuc një fjongë që i varej që poshtë pantalonave. Oficiri i ri hyri brenda, gjithi skuqur e i hutuar. Sanini i njohë sekundantët me njëri tjetrin. Zoti Richter, nën të gjerë, Artist Në në togirin beti pak si i habitur nga pamja plakut. O, oh, që kishtë për të thënë si kur ti përshpëristë në do kush në atë qast, se kjo artist, që i kishën prezentuar, mere i gjithashtu edhe me artin e kuzhinës. Por, pantaloneja, shtihej si kur pjesmarin në duele, ishte për të një pun fare rëndomt. Të mëzdo, këtu i vinin për ndim edhe kujtimet e ti teatrore, dhe i po e luante rolin e sekundantit, si do të luante edhe në skenë të dy, si a i, si në ndogeri, që ndruan një qast pa folur. E po fillojmë, e the u heshtjen i pari panteloneja, duke të mundur rashkën prej kamoshi. fillojmë, u përgjish në togeri, por prania i njëri prej kundrështarëve, po ju lëmë me një herë të të rinjë, tha sa nini. Pastaj, bërë një përkulje, u fut në dhomën e gjumit dhe mbyllit derën. U lëshua në krevat dhe filloj të mendon të përgjemen por dialogu i sekundantëve i vinte në vesh, edhe për mes dere së mbëllur. A i zhvillohi në gjuhën frange, të dy e shërbenin atë pa mëshirë, se cili në mënyrën e vetë. Panteloneja përmen të përsëri dragonët e padovës dhe princin Tabruski. Për të mërë të saninit, a i filloj të fliste bashkëbiseduesit për një vajzë të rete pafajshme, gishti i vogëllisë të cilës vlente më shumë se të gjithë oficeret e botës. Dhe përsëriti disa herë gjithë duf. Ky është turp, është turp. Në fillim, në togerin nuk i bëri kundështime, por më pas, në zërin e të riut, filloj të ndihe një dritje zemërimi, mërimi. A i vërejti se nuk ishtë ardhur për të dëgjuar gjuar sentenca morale. Për më shën tuaj, fjallat e drejta i janë gjithmon të dobishme. Ja ktheu pantaleoneja. Debatim i disotëringve sekundant, mori zjarë disa herë. A i zjati më shumë se një orë, dhe më së fundi, unë byllë më këto kushte. Baroni von Don Hoff dhe Zoti Desanin të dy luftojnë nesër në orën 10 paradite në pyllin e vogël në rëthinat e ganaut, i një hapa larg njëri tjetrit, pistoletat pasigures dhe pa vjaska. Zoti von u largua, hapi gjithë mandështi dhere në dhomës e gjumit dhe, si njoftoj rezultatin e bisedimeve, thiri. Bravo, Ruso! Bravo, Gjovonato! fitimtari do të jeshti. Disa minuta më pas, unë nisën të dy për të ëmbëltorë ja Sanini mori para plakisht për pantelones për mëtimin se puna e duelit të të mbahaj në fshetësi të blot. Si përgjigje, plaku ngriti vetëm gishtin për pjetë dhe duke kapsali të rësyt për shpëritit dy herë radhas. Fshetësi, fshetësi, a i si kur ishte rinuar, si kur ndihe i më ishpenguar, të gjitha këto njarje të jashtë si do që ju të këndshme, e kishim për të rirë gjallërinë asa një poke, kur edhe vetë, prista për bënd të thirje për duele, në sken vetë kuptohet. Baritonat si të qdihet, në përrolet e tyre, ka pardisen shumë si gjela. Kreu 19. Emili, i do lisaninit për para me vrap. A i kishtë gjysmo orë i shë po priste të vinte, dhe i përshpëriti i shpejt e shpejt në vesh, se mamaja nuk din të azgjo për atë njërje në djeshme të papëllshuar, përëndaj, asë mos e zin të ngoje dhe se ati i kishin thënë të shkonte prap në magazin, por se atje, a i nuk do të shkonte, por do të fshihi në ndonjë vend. Si i tha të gjitha këto, brenda dica sekondash, a ju hodh befa saninit, më qaf, e puti for dhe u vërsull posh në përrug. Gjema e takojt e mbëltoria, donë të ti thosht e diçka, por nuk mund të. Buzët e dritë kurse syt i hidhte sa në një anë në tjetrën. A i nëzitoj të që të sonte, duke siguruar se, që ka ndodhi, ishte haruar, pun gjepurash. Nuk erdi një risto të kju? Erdi dikush, u sëqarua me njëri tjetrin dhe... dhe arritën të meresh në vesh. Gjema u këthuen nga banaku. Nuk më besoj, me ndoja i. Me gjitha të, hyrin në dhomën tjetër dhe gjithja tje, frau Lenorën. Asa e kishte kaluar migrena, por ishte në një gjendje melankolie. Ajo i buzëqeshme për të mërsi, por në të njëtë nko e paralaj mëroj se atë ditë do të mërzit e i prej saj nga që nuk ishte fare në humor. Ajo u la për saj dhe vur i rese që ajo e kishte të skushura dhe të fryra. A që keni kështu, frau Lenore? Mos val keni qarë? Êshtë për shpëritja jo dhe të me kokë nga dhoma këndodhe i je bia. Po përse keni qarë? Ah, më si e as vetë nuk e di përse. Mos ju ka zemëruar kush? Oh jo, se si ndjeva pa pritur, një mërzi. Më kujtua Gjovan Batista, rinja ime. Pastaj, si i këntë të tëra. Po plake më mikë, po me këtë nuk mund të pajtohem, kurse si. Më duke si kur jam po ajo që kam qenë një herë një kohë, por ja, ja ku erdi pleqëria. Në sytë e frau Lenores, dhe zudhuam pi kaloti. E sho që për quditeni të këmë shikoni, por edhe ju, gjithashtu të të plakin jo mik, dhe të të kuptoni se sa i hidhur është kjo. Sa nini filloj të angushëllonte, duke i përmendur fëmijet, tek të cilët ishte rinjallur rinja e saj. U përpojsh madje dhe të kalon të një shaka, duke i thënë sa jo ishte ende për komplimenta, por ajo, ju lutë që të mos talej, dhe këtu, aji arriti të bindej për her të parë se një dëshpërimi si ky, kë, dëshpërim kur ndjen ardi në plishuris, nuk mund të ashuar do të me fjernë gushullimi, por duhet pritu që të largohet vetë, vetë dhe tio. Aji propozoja saj një loj letrash dhe gjë më të mirë as që mund të kishtë menduar. Ajo pranojnë atë qastë dhe sikuru që të sua. Sanini luajti me të dhe për para edhe pas dregës. Në loj mërë të piesë edhe pantaleoneja. Për që e flokove nuk e kishë rënë aqë boshët mbi i balë, as njerë mjekra nuk e që e futur aqë thellë në njakë, në shdo lëvizje a i mbahe aqë rëndë, sa po të shihë, do të pësje pa dashur, që të fshetë valë, ruan, ka që reptë kë Por, të resaj dite, a ju mundua të të dhe nderimin thellë për saninin, në tryez duke kaluar damat rëndë rëndë rënd e i vendosur. A ti e ja vinte pjatën të parit, kur luanin letrash, i bën të udhë të liron të dorën, që të mos mbetë e fundit. Rusët, thoshte, në fshat e qytet, janë populli më shpirt madhë, më trim e më i vendosur i botës. ah, ti aktori plak, thosht me vete, sanini. Dhe i nuk habitej me gjëndin shpirtërore të zonjës Roseli, sa të shabitej me silin e vajzës e saj. A jo, jo se i shmangej, për kundrazi, i rin të afer vazhdimisht, ban të versi që dhe shikonte, por a nuk do në të të hynë të kursisi në bised me të dhe sa po a i fillon të tifliste, ngrije i heshtas nga vendi dhe po heshtas, lërgohoj për disa qaste. Pasaj shfaqe për sëri, edhe për sëri, uli i diku në një kënd, duke shëndruar e palëvizur, si e humbur në mendime, si e habitur për gjithë shka. Vetë frau Lenore, më në fund e u fri reket e sidet e sajtë e pasakond, dhe e pyti një dyër se që kishte. Asgjë, ju përgjish, Gjema. Ti e di që jam kështu ndë një edi, pohoj E di, po hojë e ëma. Kështu, kaloj kjo dit e gjatë, ase gjavë, ase blogët, ase gëzuar dhe ase mërzitshme. Në rrasë se gjemë dhe të tregojë ndryshe, sanini, nini, ku i dihej? Nuk të arin të të shtirej si i qetë, por, do të jepe i të rindjenjës të trishtimit për ndarjen e mundshme, endoshta, të përjetëshme. Me që nuk e takoj të, të flista as njerë me gjemën, A ju kënaq për një çerek ore para kafes së mbrëmjes, me disa akorde minore në piano. Emily u kthye vonë dhe u tërhoq shumë shpejt, që ti shmangi çdo pyetje për zotin Kluber. I erdhi rrapa edhe Saninit që të ngrihej. Ai zuri të përshëndetej me xhemën. Se si i erdhi ndërmend, ajo ndarja e Lenskit me Olgën tek Onjegini, i shtrëngoi dorën fort dhe të e fitur, u mundua ta vështronte në fytyrë, por ajo u kthye letas më njan dhe çliroi gishtërinjt. Kreu njëzet, ishte ujësuar të krejt, kura i doli në hajat, edhe sa shumë uje që ishin, të mëdhenj, të vegjël, të verdh, të kush, të kalter, të bardh. Si digjeshin e si ata, duke lodruar me reze, kush e kush të ndrin të më tepër. Hënës kishte, por, në përterin gjusë të qartë e pahije, mund të daloj e gjithë shka edhe pa ta sa një një përshkoj rrugën deri në fund. Nuk i bëhe i të kthehe i qusha dhe qasë në bujtin. Në tjende nevojën për të endur në ajer të pastër. A ju këthue, edhe një herë dhe nuk ish haritur e mirë të godina në bëlltores Roseli, kur trokiti dhe u hapë befas një dritare nga anë e rrugës në katër këndërshin e sajtë të zi. Dhoma ishte padrit, u shfash një figur femre dhe a i dëgjoj të këthëritën. Mansjër Dimitri, a ju ullë dritarja, Gjema, ajo mbështeti bryllat e prangu dhe o përkull për para. Mënës që Dimitri, shqiptoj vajza me një zetë të kujleshëm. Gjithë ditën sot kam dashur të ujepja ditë shka, dhe nuk vendosja dot, po tani, të kju pash për mendova me kështu që janë kështan. Pa dashur, Gjema unë dalë të kjo fjalë. Ajo nuk mundi të vazhdojnëte, ditë shka jash zakonshme në gjaun atë qastë. Befas, me disë heshti së thellë, në në që edhin Shpërtheu një stuhia atil, sa u duk si kur toka në në këmpu të rëndit, si kur drita e hollë e ujeve, u dro dhe kulloj, si kur airi u mblodh shtë lungë. Kjo shakullimi jo eftot, por e ngrot, po thuaj se në zeth, goditi pëmet, qatit e shtëpive, muret e tyre dhe rrugën, a ju rëmbehu kapele në saninit, dhe ngriti e shpupuriti flokët e zezë të gjemës. Saninit i arin të koka dhe e pragë të dritares, a ju kap aty ty pa dashur, kurse gjema, unë bajt në të dyja duar të supët e ti, duke ju lëshuar me gjokësim bikryve. Zhurma, zërat dhe krismat zgjatën gati një minut. Duhma e stuhive i kututje, por si një tuf zogjës të shtë mëdhenjë, plakosi për sëri një heshti e thellë. Sanini, ngriti pakës e dhe, pan bivete, atë fytur të mnekulluashme, të trembur, të tronditur, atë asytët mahnitëshëm të më dhenjë të friksuar, atë bukuroshe që i pikoj në zemër. A i, pështet i buzën bifijet e hodha të flokove, që i binin bikra aror dhe mundi vetëm të mërmëriste. Oh, Gjema, qështë e kjo? Rufe? Pytja jo me vështrim të habitur e me të dyja duart e në të mbisupet e ti. Gjema, për sëriti sa nini. A ju jo mbush me frymë, vështroj prapa në dhomë dhe me një lëvizje dhe shpejtë nëzori presu tjenit një të të fishkur dhe jaho dhe saninit. Desha të jepja këtë lule, a i njohu të rënda që kështë fituar me luft një dit më parë. Por, dritarje të anima ishte mbyllur dhe azjo nuk dukej, asë zbarthe pra pa gjamave të herët. Sanini u këthve në bujtim pa kapele, asë kështë vërnëre që a joj kështë humbur. Kreol njëzete një, një. a i fjeti deri sa u gdi, por, fjeti keq. Në ngoditjen e asaj stuhie të me verore, ai ndjeu po ashtu, më njëherë, se jo vetëm më pëlqente gjëmën bukuroshe, këtë e dinte prej kohësh, por edhe se po thuaj e dashuronte. Më njëherë, si stuhia, kishte shpërthyer dashuria. Po këtu i erdhi ndërmend ai dueli i, duel i marr. Para ndjenjave të dhimbshme filluan të mundonin. Ja ta zemse e vran. Et çtë mirë, do të kishtë nga dashurja për këtë vajzë, për të fejuar e një tjetri, ta zëmë se kjo tjetri nuk është i rezikëshëm, se vetë gjema do të dashuronte, ose e kishtë dashuruar të një ma. Qëfar të mire do të kishte? Si qëfar? Një bukoroshe si ajo? A i sili në përdom, ulejt e trueza, mërë të fje letre, në disa reshta dhe i shuan të atë qastë, ju kujtua figura manich me gjemës të dritarja e erët në rezet e ujeve krejt e shpupuritur prej stuhis. Ju kujtuan duart e sajtë të mermerta, si duart e përëndive të olimpit. Andi rëndesën e tyre të gjallën bisupet e ti. Pastaj, mori të ndafilin që i kishte hedhura ajo, jo. dhe ju dukë si kur prej petaleve të ti gjysmë të fishkura, kundërmon të një tjetër arom, shumë e holë se aroma e rëndom të të rëndafilave, dhe papritur, do të avrasin, apo të të gjymdojnë. A nuk ushtri në shtratë, dhe fjeti, i veshur mbi divan. Diku shetundi për supi, a i hapi sytë dhe pa pantaleonen. Po flesi Aleksandri Macedonis për para beteje se Babilonit, thiri plaku. E sa është ora? 7 për një qerek. Diri në ganau janë 2 orë rrugë, po atje në duhet të jemi të parët. Rusi gjithmonë në pretar Ka marka rocen më të mirë të Frankfurtit. Sanini filloj të lahej po pistoletat ku janë? Pistoletat do i siel, a i të sjell ai ferroflukt o Gjermani, edhe doktorin ai do ta sjell. Pantaleoni duke i gjithë gjallëri, si një ditë më parë, por kur u ul në karrocë me Saninin, kur karrocieri fishkulloi kamxhikun dhe ku ai me të katra, këngëtari i dikurshëm dhe miku i dragonëve të Padovës, Befas ndryshoi krejt. Ai u turbullua, madje u tremb. Diçka ju shem për brenda, si muri ndërtuar keqë. Për që është kjo që po bëjmë, o perëndi, O e shenjë ta Madonna, plithja i përpritur dhe zuri të shkull të flokot. Që po kështu unë, budala i plak, i qmenduri, sa nini unë që dit e vuri busë në gaz dhe duke e pushtuar pantelone në letë për beli, i kujtoj e të proverbën frënge. që i përstartet proverbës ruse, po u kape pas kapistalit, më stua që të të këputet. Po po, u përgjish plaku, bashk do të zbrazim këtë kupë, Por unë si të qoftë jam i çmendur. Ishim aq mirë dhe qet kur befas tratata ta, bash si tutin orkester. I tha sa duke qeshur vesh më vesh. Po ti s'ke faj, e di që s'kam, e di, jam i sigurt. Po ky është një akt i çfrenuar. diavolo, djavolo. Përsëriti pantaloni duke tundur cullufet e duke psherë tjerë. Kurse karroca rëshqiste dhe rëshqiste gjithnjë. Mëngjesi ishte i manitëshëm. Rrugët e Frankfurtit, në të cilat se po kështë e filluar gjallëria, duke shqin krejt të pastra dhe të qeta. Dritarët e shtëpive shkëllqenin e lamburit një si pasyura. Dhe, kur karot se kaloj e portët e qytetit, përse larti, pre qedit të kalter, endë të mugët, nisën të derdhen gjëmimet plëtëzëra të laureshave. papritur në një bryllë të gjades, që pas një plepit të lartë, ushtë rëngoja me nga Te buzët dhe si ka përceu rrugën, mori vrapin në përfush drejt Frankfurtit. U shfash një figure njohur, bërë i disa hapa dhe undal. Sa nini u habit, o përëndi, Emili, a thua di gjëky? Ju këthu e pantelaones. Po, unë po ju them që jam i të shmendur, filoj të thëriste i dërmuar i gjori italian. Këtë djali pa ullë tërnatën nuk munda, dhe unë në më mëngjes, desha zdesha, ja e thasht të gjitha. Ja dhe, se gredeza jote, ta me vete sa Karosa arriti tek Emili, Sanini nini i dha urdur karosjerit, të mbante kuaj dhe i thiri. Djalit të pa udhë, Emili u afrua me hap të pavendosur, i zbet si ditën që i kishtë e rën Zalia. Me zim bahej në këmbë, të këtu, e pëti rep Sanini. pse keni ikur nga shtëpia. Më lejoni, më lejoni të vi me ju, bërbëzoj Emili me zë të dredhur dhe kërqizoj duart. Dëmbët i kërcisnin si ndërrethe. Zdo t'ju pengoj as pak, po vetëm mermëni. Në rrasë ndjeni se pakun një fije floku dashuri apo ndërim dhe meje, foli sa nini, ju këthejeni në qas në shtëpi ose në magazin, te zoti klyber, pa i thënë njeri u as një fjal dhe prisni këthimin tim. Këthimin tuaj, uaj, rënkoj Emily, me zë të qjerë e të këpotur. Po si kur ju, Emil, e ndërpreu sa nini dhe i tregoj me sy karotjerin. E jeni në vete, Emili. Ju lutëm, shkoni në shtëpi. Bindë mu një ormik. Ju thoni se më doni. E po, unë po ju lutëm. A i zja që dorën. Emili u lukun për para. Zemër gjithashtu fisnike. Mërmërit i panteloneja. Por sa nini e vërstroj vetull ngrysur. Plaku struk në qoshen e karotës. E kuptonde që kishtë faj. Por mbi të gjitha, Nga qasti në qast, a i sa vinte habitej, a duhe në të vërtet të bëhe sekundant, të gjendë kuajt, të regullon të të gjitha dhe t'aldin të rehatin në shtëpis në orën gjashtë të mëngjesit, lecë tjerat, por edhe këmbët të sëmura që i dhebnin. Sanin një patë u udhës të jepë të zemër dhe i gjeti të amarin, gjeti fjallet e duhura. Ku është shpirti ju a i hershëm, inderuar i signor qipatela? Ku është ilantiko valor? Sinjor Qipatola, u drejtua dhe unë vrend. I lantiko valor, gjemoj me zë basi. në në kore spendoj, i lantiko valor. A ju që litori, filloj të fliste për karjerën e ti, për operën, për tenorin e famë shëmë Garcia dhe arritin në ganau, plot gjallëri. Qudi, nuk paska në bot as më të fuqishme dhe më të pa fuqishme se fjala. Kreo 22 Pyllë i vogël, ku ishte vendosur të bëhej dy luftimi, ndodhe një çerek milje larg ganaut. Sanini me pantelonen, arritën të parët, si që kishte parashikuar kjo i fundit. Urdëruan që karoca të qëndron nan të nanë të pyllit dhe o futën të thellë në përhijet e drurëve të shpesht, u deshtë të prisnin po thuaj se një orë. Saninit nuk ju duk pritja fort e rëndë, a ju sua dhe lartë të poshtë në për një rrugës duke dëgjuar këngën e zojqëve duke ndjekur shi larthet fluturues dhe si më e madhe e rusëve në rraset të tila përpishaj të mos e vriste mendjen. Vetëm një herë, zuri pa pritur të mendohej, a i hasi një blitë njom të thyër me sa duke nga shakullima e djeshme. A i kishë vdekur, gjithë fletët i kishën vdekur. Qështë kjo? Parathonja? I vezulloj në përmend, por atë të qastë, filloj të fishkëllente e ka përse o pikërisht të bli dhe vazhdoj të hitë dhe hapat në përrugës. Ndryshe, pantaloneja, mërmërinte, shante gjermanët, gulqonte, fërkonte her shpinën e her gjungjet. A i mati shëndron të goj hapur prishit dhe kjo i jepte fëtyrës të ti të vogël e të mbledhur një shprejje vërtet zbavitese. Sanini nini, të keshite, me zi e mban gazin. U dëgjua më në fund një zhur më rotash në përrugën e butë. Ata, u hodh e tha pantaloneja, duke përgjuar e duke drejtuar trupin, jo pa një dridhje në vrike dhe qastit, të cilën, me gjitha të, nëzitoj të maskonte me një të thjerur, bërë, dhe me vërejtjen se ishte shumë freskët, a i më Bari dhe gjethet kishin akoma bulë zavese, po vapa të anima, ishtë futur thellë pëllit. Në në kubit e ti, u shfaqen të dy oficerët, ata ishtë shëron të një buri bëshëm e flegmatik, me një fytyrë pothuajse të fjetur, doktori u shtarak. Ai mbante në një rëndor një shtam me ujë. Për çdo rast, pas supit të majt, i tunde çanta me instrumentet kirurgjikale me fasha, duke i sheshit që ai ishte mësuar me ekskursione të tilla. Ato përbënin një njërë nga burimet e të ardhurave të ti. Në të të duel, a i fiton të tëtë mëne ari, nga katër prisë cilës palë ndër luftuese. Zoti von Richter mbante kutin me pistoleta. Zoti von Donhoff vërtiste me duar një shkop të vogël, me sa dukej për elegancë. Pantaleone, i përshpëriti sa një plakut. Në qoftë se do të më vrasin, gjithë shka mund të njësë. Në zirë nga gjepi i me i brendshëm një letër, me të është në bështjet një lule, dhe i i këtë letër si një rinë Më dëgjoni, më përëmtoni. Plaku e vështroj i pikulluar edhe pohoj duke të ndërkokën. Por, një zote di, në e kuptoj, apo jo, Përse ju lutë sa nini? Kundështarët dhe sekundantët këmbyhen si pas regullit nga një përshëndetje, vetën doktori nuk lëvizi as vetullat, por u ullë në bibar duke hapur gojen. As ka që më duhet mirësili e kalorësjake? Zoti Fon Richter i propozoj Zotit të të zhjith të vendin. Zotit të u përgjish duke vërtitur gjuhun me zorë. Mori ju rënua për sëri. Dhe ju, I ndërruar zotë ri, unë do t'ju ndjek. Dhe, zotë i fonë rihter, filloj të vepronte. Gjithja të në pyll, një lëndinës shumë të bukur, buluar krejt me lule, numëroj hapat, të dyja pikat, duke ngullur në zitim thi nga një shkop. Në zori prej kutis pistoletat dhe duke qëndruar galuq, u futi fisheket në gojë me një fjal, u përposh ja u mundua me sa kishtë të fuqi, duke fshirë vazhdimisht, fytyrën e djersitur me një shami të bardhë. Pantaleoneja që e shoqëronte duke si kur dridhe nga të ftotët. Gjatë gjithë këture përkatitjeve, të dy kundushtarët që ndroni në largësi, si dy shkollartë ndëshkuar, të rivarur në dhe guvernanteve të tyre. Erdi qasti vendimtar, se cili mori pistoletën. Por këtu, Zoti von Richter i kujtoj pantaleones se a i, si sekundanti mëjë mëshuar, si pas regulore së duerit, dua që për para numërimit fatal, një, dy, tre, që drejtohi kundështarëve me këshillën e fundit dhe me propozimin për të pajtuar, se, në base këj propozim, ishte thjesht një akt formal e pa kur blere, por si do qoftë, duke kryër këtë formalitet, zotit që patolla, lërgon të prej një pjesë të përgjishësis. Se vërtet, kjo e lokocion i përkistin një tashtu qajturi dëshmitar të pa anshëm. Por, me që të tila të nuk ishin, a hera i, zote von Richter, ja linte me gjithë qef këtë privilegj kolegut të ti të nderuar. Pantaleoneja, që kishtë munduar të fshihej pas një ka të për të mos shikuar oficerin ofendues, në fillim nuk kuptoj asgjë nga ligjërata e zotit von Richter, a shmete për që ajo ishte shqiptuar me hund, por papritur u shkund, doli me njëherë për para dhe duke rahur fort gjokësin me duar, filloj të qirej me dhe të folme në ti Unë nuk pranoj të pajtohem, tha me njëherë sa nini. Aso nuk pranoj, për sëriti pas ti, kundrështari. E po, bërtitni. Një, dë, tre. Ju drejtua fonë rihteri, pantaleones, që e kishtë humbur. Ky kjo së trup nga dalë për sëriti pas ka dhe duke u dridhur e kapsalitur syt, e duke këthyr kokën më njanë, bërtitje me sa imban të fyti. Një, dë, e tre. I pari shtiu Sanini dhe të goditi. Plumbi ti i gërvi shti tutje një pëmë. Fil pas ti, baroni Don Hov me paramendim shtiu Anash në ajer. Plakosi një heshti e nderë. Askush nuk tundi nga vendi. Pantaleone ja lëshoj një pshërëtim të dobet. Urderoni të vazhdojmë, foli Don Hovi. Përsi shtit në ajer, pyeti Sanini. Kjo sështë puna juaj. Kështu të të shtini edhe për herë të dytë, në ajer për të rishtas, sa nini? Mbase, ku i dihet? Më falni, më falni të të rinjë. Filoj, fonë në rihtë e si të drejtë të flasim i njëri tjetrin, kjo nuk është as pak e regullt. Unë e tërheshtë të nën tjetër, tha Sanini, dhe hodhe në tokë pistoletën. Edhe unë nuk kam dërmën të shtuj më teke këtë duel, thiri Don Hoffi, duke hedhur edhe e i pistoletën. Përveç kësaj, ta një gati të pranoj se pardje, zve profa mirë. A i shëndroj në vendës me më dyshje, pasaj, zjeti dorën për para i pavendosur. Sa nini ju afrua shpejt dhe i shtrëngoj. Të dy të rindë, u vështruan buza gaz më njëri tjetrin dhe që të dyve u ratë të kusht në fytur. Bravo, bravo, hunguroj befas, si i shkaluar pantaloneja dhe duke rahur shuplakat, plakat, dori si turtull prej kaqubes, kurse doktori që rinë të ullur tutje mbi një drutë prerë, unë gritë nga dalë. Derdhje ujën për shtampës dhe unë nisë, duke u tundur me përtes drejt anës e pëllit. Nderi vajti në vend, edhe dueli më rifund, komunikoj fon rihteri. Fuori, si së dikur, unë gëroj për sëri pantaloneja. Pas i këmbyen për shëndetjet me të të, rin të oficer dhe ullë në karocë, sa një një ndjehu në të vërtetë në gjithë qenjën e ti në moskën e i të pak të një loj letësimi, si që pas në një operacionit të padurueshëm, por, thellë shpirtit, fillot të trazon edhe një tjin tjetër, e një gjashme me turpin. Kret valës, një truk formal i pa një truk prej oficerësh, një shaka studentore, ju duka ti kë duel, në të cilin, vetëm se luaj i rolin. Ju kujtua doktori flegmatik, ju kujtua si qeshte, do me thënë, si rruth të hundët, A i duke dal nga pylli, gati përdore me baronin Don Hov. Ju kujtua pastaj se si panteloneja, i numëroj ati doktori, katër monedat e arta për të cilat i detyroheshin. E, diçka si ku nuk shkonde. Po sa ninin dihe i pak ngushtë si me turp. Me gjithse, të ke fundit, që mund të bënde? Talin të pandëshkuar pa turpsi në oficerit të ri, të bënde si zoti kluber, pa po, i veproj kështu për gjemen, për mbrojtjen e saj. Kjo ishte e tëra, Me gjitha të, ditë shka e shponte në shpirt, i vinte e zorë, madje dhe turpë. Mirë po, kumë baha i pandeleone, ja? Ate e kishë mbërthyër befas krenaria, një general i këthyër në fusha e betejes me fitore. Nuk dhe të tregoja e që fortive të kënaqur. Qëndrimi sa ninit, gjatë kohës të duelit, e kishë të mbushur me entuziasm. A i e mbi të shmonë të herojnë e vetë, dhe asë që donë të të dë gjonte për shkringimet, madje asë për lutjet e ti. A i krason të atë më një shtatore primer meri, apo bronzi, me shtatore në komandantit të Don Gjuani. Për vete ishte i bindur që kishtë në tjerë një farhutimi, po unë jam artist, thekson të e i. Hey. natyre jam nervoz, kurse ju, jeni bir i borërave, i shkëmbinjëve pre graniti. Sanini, vërtet që nuk pëtë dintët e qëtësonte artistin e daltisur. Po thuaj se në atë vend të rrugës, Ku e kishin hasur për para dy orve, Emily ja bëhu për sëri që pas një peme dhe gjithë brit me gazmore, duke tundur ndur kapelën e duke kërcyër, u vërsull ashme me vrullë drejtë karotës, se gati rranën rrota. Dhe papritur që të ndale shinkuajt, u ka pas kanatave të së së hapur e ju rëshua saninit. Ju jeni gjallë, nuk jeni plagosur, thirë jaj, më farni që nuk u binda të këthesha në Frankfurt, nuk munda Ju prita këtu. Tregomni, si vajti puna? Ju e o vrata Sa nini me si e Emilin dhe e uli në sedilje. Gjete e gjerë e me një kënajgjësit të dukshme, hodhësit e duelit, ati e tregoj panteloneja, sigurisht paharuar të përmente, monumentin për bronzi dhe shtatorin e komandorit. A i madje, unë grit nga vendit dhe duke hapur këmbët për të mbajtur baras peshen, duke kryqëzuar duart në gjoksë, e duke vëngëruar syt. Gjithë në veri, për të i supeve, u përposht të parashiste sa më të gjallë figurën e komandor Saninit. Emily e dëgjon të gjithë në derim, duke e ndërprer herë e herë her, të regimin me të thirura, ose duke blofur e përqafuar në miku në ti, hero. Rëtat e karocës filluan të kërkëllinin në përkaldrëmin e Frankfurtit, edhe më në fund, unë dalën për para bujtinës, ku banon të Sanini. I shoqyruar nga dy bashkullëtarët e vetë, a ju në gjithë në përshkall, në katin e dytë, kur përpritur, nga korridori i erët, doli me hapat të shpejta, një femër, fëtyrën e kishtë të mbuluar me vel, a ju në dalë për parasaninit, u lëkun pakës, shërët ju duke u dridhur, zbriti me njëherë poshtë në rrugë, dhe u shduk për habin e madhe të kelnerit, i cili, njoftoj se kjo dam, kishtë në bëj një orë që priste këthimin e zëtë të huaj. Sa që ajo u shfaqë, u shduk në qastë, Sa një një rriti njohë që ishte gjema. A i njohë së të saj, edhe pas më ndafshit të velit, në gjurë kafe. Ta ke ditur frojle në gjema? Mërmërit ja i për kënajqur gjermanisht, duke u drejtuar Emilit dhe pandeleones që e ndisht një pas. Emili u skush dhe hutua. Unë është rëngoha të tregoja sa të gjitha. Belbëzoj a i. A jo e kishtë të kuptuar, dhe unë s'kisha të bëja, po të ashti, kjo s'ka pikë rëndësie shtoj me gjallëri. Gjithë që kam baroj mirë e bukur dhe ajo ju pa shëndosh mirë. Sanini, këthe o shpinën. Se la fazan pas keni qenë të dy. Mërmëriti gjithi natë, hyri në dhomë dhe unë në koltuk. Ju lutëm, mos u zemëroni, i foli dhe mshurisht Emili. Mirë, nuk do të zemërohem. Sanini vërtet nuk ishte zemëruar, dhe, të ke fondit, si kur se si kishte onda që gjema të mos din të azgjo. Mirë, mjef me përqafime, shkoni tani, dua të mbetën vetëm, do të shtrihem të fle, jam i lodhur. Mendimi shkullqyër, thiri, pantaleoneja. Ju keni nevoj për prejhje, e meritonja të plotësisht, ofisni ku sinjore. Shkojmë Emilio në majtë të gjishtave. Duke thënë se donë të të flinte, sanini, dëshiron të vetëm që të ndahe nga shokot e ti. Por, me të mbetur vetëm, ndjeu me të vërtetë një kapitje të të gjithë këtyçeve. Tërnatën e shkuar, ai pothuajse nuk ishte mbyllur sy dhe sapo u lëshuan në shtrat, e xuri menjëherë një, një gjumë i thellë.